Big Brother vi përmbeni atre do të njësë në datën 13 janar të viti që po vjen. Të vit Big Brother do të ketë ndryshime krasu në edicionet e kaluara, qoft nga logoja apo edhe shtëpia. Pra disa ditësh në faqen zyrtare të Big Brother vi pam që logoja ka ndryshuar. Për fritës e mund të syri Luis Eli dhe këtë vit vlaj e mal të jetë pikërisht a i. Ose ndoshta mund të jetë edhe syri Ledion Liqës pasi këtë vit për fritës e modelin është besuar ati. Ndryshime ka pësuar edhe shtëpia e Big Brother dhe këtë nga ka treguar shpesher Lori Hoxha duke postuar foto në Instagramin në saj. Së fundmi ajo ka postuar një foto të re ku duke shtëpia që po ndërtohet dhe nuk do t'jetë një lloj me edicionet e kaluara. Ngjyra blu nuk do t'jetë më mbizotruese dhe arkitektura e shtëpisë është ndryshe nga dy edicionet e kaluara. Ky sezon do të vijë me një koncept thjesht ndryshe që nga ambientet e rinovuara të shtëpisë deri tek banorët që do të marrin pjesë. Disa nga banorët e Big Brother VIP tashmë të konfirmuar janë Lediona Gjeladinaj, Olsi Bulluku, Graciano Tagani, Endrik Beba, Albinako, Bardhi, Arber Salihu, Alfi Rotani. Është përfolur që pjesë e Big Brother VIP do të jetë edhe ish partnerja e Olsi Bullukut Egli Tako. Ata kanë pothuajse një vit që janë ndarë një marrëdhënie pesëveçare së bashku. Sa duket bashkëtesa atyre do të rinisë sërish e kësa herë ndryshe të vëzhgur nga kamerat 24 orë. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.